Përshëndetje gjithëve nga Karadoku 2025, sot 23 maj 2025, po nga Butrinti, e që restoran Butrinti edhe kohë për dorsma, për kejti kohë, po unë sot e kisha një freski, me gruën, po, me shokun tem Burimin që buron. E ko atje në Malishevë e buron, se në buron këtu, se kjo në Karadoku, po, shor, Butrinti. Është po dalë në rrugë kryesore, po që ne shkot për Gjilan, kënej kthehena për Ferizaj, ja, më interesant është, shumë vend i mirë. I qetë, pa probleme, pa kurgjo. Pa probleme, pa kurgjo. E, e fshati Gjilokresht, që atje largë është fshati Gjilokresht. E fshati Bafti Haxhiut, dëshmorit kombit, Bafti Haxhiut. Edhe këtu që shesin pjesë kerreve, mekanik janë shumë special. Po, janë shumë njerëz të mirë, e kush don qëtu rrugës për Gjilan në fshatin Gjilokresht, që në kerre, lloj lloj kerre ka pjesë, merrni ku doni.